tjerë ne do të vijojmë me të tjera informacione, duke lënë pas të zhvillimit i cili thuaj se ka marrë gjithë vëmendjen para ditën e kësaj të enteje, i ngarkuari me punë i ambasadës në Tiranë, Martin McDowell, u takua sot me ministrin e Brendshëm Taulant Balla. Sipas njoftimit të ambasadës, ata diskutuan bashkëpunimin Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë në fushën e zbatimit të ligjit dhe mbështetjen për një sër çështje të lidhura me sigurinë. Përfaqësuesi i ambasadës vuri në dukë shqetësimet e Shteteve të Bashkuara në lidhje me ndërhyrjen e raportuar në sistemet TIMS në policinë e shtetit. Ai nxiti një hetim të shpejtë dhe të gjithanshëm dhe theksoi rëndësinë që ka mbrojtja e të dhënave vetjake sensitive, përfshirë edhe të qytetarëve amerikan në Shqipëri. Ndër të tjera, ai deklaroi gjithashtu ministrit të Balla se Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të mbështesin ministrinë dhe policinë e shtetit në hetimet e tyre.